Partia Demokratike ka denoncuar sërish koncesionin e çekapsimo korruptivin dhe të dështuarin, për të cilin deputetja Albana Vokshi tha se ka shifra e prova se çfarë është duke ndërtuar shteti. Demokratët e kanë cilësuar çekapin si koncesionin më korruptiv të qeverisë Rama. Sipas deputetes Albana Vokshi, vetëm 26% e shqiptarëve e ka kryer kontrollin, duke referuar të dhënave të fondit të kujdesit shëndetësor. Për këtë, Partia Demokratike akuzoi qeverinë se ka dhuruar klientëve të saj 4 milionë euro për shërbime të padhëna. Çekap është më i dështuari, sepse vetëm 26% e shqiptarëve që e përfitojnë atë e kanë kryer. Çekap është më korruptive, sepse vetëm për dy vitet e para të koncesionit, pa përfshirë 2017, klientja e Edi Ramës, Vilmanushi, ka marrë nga buxheti i shtetit rreth 4 milion euro për rreth 250.000 analiza të pabëra asnjëherë. 1.7 milion euro në 2015, 2.3 milion euro në 2016, siç edhe tregohet në këto tabela të fondit të kujdesit shëndetësor. 4 milion euro për një shërbim të padhën është provë se çekapi jo vetëm nuk është falas, si thot Edi Rama, por me këtë koncesion, kontrolli shëndetësor është kthyer në një shërbim shumë herë më të shtrenjtë. Vokshi u shpreh se nëse vettingu do të ketë sukses, prokuroria e posaçme e antikorrupsion duhet ta nisë zbatimin e reformës në drejtësi me aferat korruptive në shëndetësi.